Hapja graduale e parashikuar nga autoritetet duket se nuk po shoqërohet me një respektim rigoroz të rregullave të sigurisë dhe distancimit fizik dhe social. Orari ndalimit të çarkullimit shkelet hapësi dhe kontrollet nuk duket se janë as të rregullta sa më parë. A jeni ju të shqetësuar nga kjo situatë në një kohë që po shfaqet sipas të dhënave tuaja dhe vatra të reja? Realisht situata epidemiologjike në Shqipëri paraqitet të qëndrueshme, domethënë numri i rasteve nuk është se është në rritje megjithëse masat janë lehtësuar. Megjithatë, vigjilenca jonë në këtë moment është maksimale, si nga ana e epidemiologëve në përrethe, mjekëve të familjes, institutit të shëndetit publik, forcave të rendit, të gjithë momentalisht po janë duke arritur vigjilencën më shumë se më parë, kur njerëzit ishin të izoluar, sepse shpresojmë ndërkohë që duke lehtësuar këto masa numri të mos na rritet i rasteve. Megjithatë, do të shikohet në vazhdimësi. Si i shpjegoni rishfaqjet e rasteve në Tiranë apo sërish në Shkodër, ndërkohë që vazhdojnë kryeja dhe kurbini? Janë vetëm pasojë e mos respektimit të distancimit social? Edhe një herë ju bëm thirrje qytetarëve që çdo gjë tani në këtë moment varet nga ata. Higjiena duhet të jetë maksimale dhe ju lutem distancimin fizik. Ju lutem të mos komunikoni shumë me njëri tjetrin dhe të mos lëvizni nga një qytet në tjetrin dhe kjo është arsyeja që ne nuk kemi patur edhe raste të reja. Gruaja shtatzën, do vijojë të qëndrojë në spital? Normalisht, gruaja shtatzën është në gjendje të stabilizuar, megjithatë i takon klinikës për të vendosur nëse do të qëndrojë ose jo. A ka pavione të posaçme për gruaja shtatzën nëpër maternitetin? Normalisht kemi vetëm dy spitale COVID, kemi spitalin infektiv dhe spitalin universitar Shevçenko Ndroqi ku shtrohen persona të cilët janë me COVID pozitiv. A ka pavione të posaçme për gruaja shtatzën nëpër maternitetin? Normalisht janë marrë të gjitha masat në të dy spitalet, në spitalin infektiv dhe në spitalin Shevçenko Ndroqi, për të mjekuar të gjitha rastet. Sa ka shkuar numri fëmijëve të prekur nga COVID-19? Aktualisht kemi 35 fëmijë të prekur, ku 22 prej tyre janë të shëruar. Po numri grave shtatzana të prekura? Momentalisht kemi 5 grave shtatzana, të cilët kanë qenë COVID pozitiv, ku 4 prej tyre janë të shëruara.